Drejtori Institutit të Policisë Shkencore Xhevair Çelo Aliaj ka dhënë dorëheqjen nga policia si pasojë arsyeve personale. Bëhet me dije se ndaj tij është ndërprer edhe procesi i vettingut. Në 4 dhjetor të këtij viti ka dhënë dorëheqjen edhe drejtori i IT-së në Policinë e Shtetit, Ernest Dimashi, duke ndërprer kështu edhe procesin e rivlerësimit ndaj tij. Në nisje të procesit të rivlerësimit rreth 300 punonjës të policisë nuk plotësuan formularët dhe si pasojë ndaj tyre u ndërpre procesi i vettingut. Deri tani në Policinë e Shtetit janë konfirmuar në detyrë dy drejtues, zëvendës drejtori i SHÇB-s Adriat Tikago dhe drejtori i policisë kriminale Tonin Vocaj. Nga radhët e policisë për shkak të rivlerësimit të figurës është përjashtuar shefi i ankesave në SHÇB Tiranë, Oltion Shehu. Të premten pritet që para komisionit të jashtëm të vlerësimit të dalë dhe Florian Sulejmani, drejtori i drejtorisë së verifikimit të figurës dhe monitorimit të brendshëm në SHÇB. Në nisjen e procesit kërkesa për plotësimin e formularëve ju dha rreth 11.000 efektivëve, nga ku 1.000 janë oficer. Formula u aplikua me njëherë pas nisjes së vettingut në drejtësi, ku parashikua që 300 gjyqtar dhe prokuror të jepnin dorëheqjen. Megjithatë në polici kjo është vetëm nisja e procesit, edhe për blut vlerësimi kalon në tre kriteret, ato të pasurisë, profesionit dhe pastërtisë së figurës.